На Катуне сум галасен звицер, дитма параш бајту турнири традиционал на футбол то вовер и организуар га пару мирин од муслиман. На Катунир морам кис шум екипе футболистике, га вендет андрюшме та звицрас. По ашто, кю пару мка организуар да ни мбрам је фетаре, на тазилен морам кис диетар, шикан га тар звицра. На Катун мбрам је улензуар кисин га курани, си да укандуан иляхи. Еда кат материале ка прегадитур колегу им, дашним хе бибил. Forumi i të rinjve musliman shqiptar me sili në qytetin Sëtgallen të Zvicrës me vitet të tëra në tërë Zvicrën ka organizuar dhe përorganizon aktivitetet të ndryshmi në të mjetë mërgatëson. Ky forum për e gjithë së partë themelimit është mënduar që tjetë në gjendje gatishmëria dhe mendigma të ndryshme drejtuar dheut si para luftës, gjatë luftës dhe pasaj. Reparti sporti dhe kulturës të forumit të rinjve musliman kishtë organizuar turnirin e dytë në futbol të vogël ku përvesh bashkëtarve tanë morën pjesë dhe fëmijë Zvicran. Këtë turnir tradicional u zhvillua në tre kategori, ate juniorët C, juniorët B dhe të rriturit. Për pamundësi emetimit të menjeshëm tashmë të njohura se kishim shumë kronika me rastin e pavarësisë Kosovës, ky forum gjatë ditëve sa zgjati turniri realizuan edhe një mbrëmje fetare që ishim mbledhur dietar të ndryshëm nga tërë Zvicra, prandaj edhe ekipi ynë televiziv ashtu origjinal do ta pasqyroj tërë kronikën që ka regjistruar syri kamerës sonë televizive. Me kushtet e mira sportive dhe me një rregullore të shkëlqyer, u zhvilluan shumë ndeshje dhe ate me një frymë miqësore dhe uniteti. Çdo ekip mundohej të tregojë klasin e vet dhe për të gjitha të mbretërojë dëfrimi dhe uniteti mes të rinjve musliman shqiptar që jetojnë dhe veprojnë në Zvicër. Ne siguruam edhe disa prononcime para ndeshjes dhe në sallë ku zhvilloheshin ndeshjet, ti përcjellim emocionet e pjesëmarrësve. Mas pari falënderim forumin rinor të Zvicrës që e mundsoi këtë turnir tradicional për shqiptarët këtu që jetojmë. E përfaqësoj ekipën e Roshajit, jam kryetari i Bashkisë Islame të Roshajit, edhe jena shumë të kënaqur në këtë turnir që jena të bashkuar këtë shqiptar kudo ku janë në Zvicër, edhe e përshëndesim me këtë akt sportiv që sot edhe gjeshka e lut lojat janë atraktive, le të fiton më i miri, kush fiton, kush e meriton vendin e parë. Ju falenderojmë ekipat të na krejt për jetësi, edhe falenderojmë edhe televizorin diasporës që mor pjesë në këtë turnir për sfarë herë që u angazhuan këtë turnir edhe këtë bashkim e shqiptarëve. Quhem Muhammed Rahimi, vinë nga komuna ka Xhamia e Pështajit, kantoni Sangalës. Përsërisë gjendem në Zvicër dhe është viti i dytë që vi nga turneja e të rinjve në këtu në Fajfelden. Vitin e kaluar kam marrë vendin e parë, kurse tash kam arritë në gjysmëfinale. Quhem Haxhi Mustafa Saliu. Detyra ime këtu në këtë turnir është faktikisht ndër organizatorët kryesor të turnirit. Zhvillimi i turnirit ka qenë shumë i suksesshëm. Ekipet dhe lojtarët kanë treguar një lojë shumë ferë dhe lojëra atraktive dhe referët i kemi pas refer profesional, kështu që nuk kemi pas pengesa shumë në loja dhe nuk kemi pas ankesa nga pjesëmarrësit. Ne kemi përvojt dy vjeqare, është turniri jon i radhës i dytë dhe si që herë një kaluam edhe këtë herë, është një turnir shumë i sukseshëm, rinia është interesuar për sport dhe ja vendojnë në rëndësi sportit e jo mos marveshjeve dhe kështu që jemi duke kaluar shumë mirë në turnir. Unë që Mahmet Jakube, ven nga Xhamia e Paqja Bazel, për ndryshëm i komunës Preshevës, për shëndes këtë aktivitet është shumë së ndiqiluar dhe shpresoj që edhe herave tjera të marim pjesë. Unë jam Faredin Bunjaku, jam teolog, vim nga Xhamia dhe Vëshmeriz nga Meselin Cëri. Ne kemi alë bashkë me këtë rritë të i bashkëngjitme dhe ne forumit rinor të muslimanve. Me një fjalë, ne dim të ju tregojmë edhe tjerve se ne jemi njerës të cilët me të vërtet mundohemi të bashkëpunim me zveti, edhe dim të ku të organizojmë qështje kulturore, të organizojmë qështje sportive, të organizojmë edhe qështje fetare. Neve këtu në diaspor mundohemi që të me një fjalë të kemi afër rinin, të kemi afër gjithë bashkëdhëtarët tanë, edhe në këtë form dim të organizojmë edhe në qështje fetare edhe në qështje kombëtare. Spari ju përshëndes të gjithë forumit të rinjëve musliman, të cilët kanë organizu turnirin, i cili do tjetë si turnir tradicional për gjithë vit, ka qenë më të vërtet e organizu me si duhet, dhe është një knaci se poplina ka përkra. Rinia jonë më të vërtet është për të befasu, se jemi së bashku të gjithë edhe punon të gjithë, atë e kemi dreguar me punët tona. Gjithë ndeshë zhvilluan nga 5 lojtarë dhe portieri, ku gjithë lojë zgjati 9 minuta.
Pas shumë ndeshjeve të shkëlqyera që treguan trind margimtar, triumfuan ekipi i Fraunfeldit me Rrethin dhe klubi Labinoti, ndërsa nga të rritërit vendin e parë e zuri Xhamia Paqja nga Bazeli, të dytin zuri ekipi Kradorf Turgau me emrin Sukrash, kurse të tretin Xhamia Mekka nga Shafauzeni. Epiteti i lojtarit më të mirë u takoi Zirap Haredinajt dhe portieri më i mirë zvicranit Marko Huber. Çmimet fituesit i morën nga drejtori i përgjithshëm i forumit rinor musliman zotëri Ahmet Mehmetit, ku kras kupave dhe të hollave ju dhan edhe defaude me ligjrata të ndryshme nga Ahmet Mehmeti. Pas një feste të mirë sportive që mbretëroi për dy ditë në këtë pjesë të Zvicrës, ekipi ynë regjistroi edhe pamje nga një mbrëmje fetare islame që është organizuar me rastin e këtij turniri, ku ishim mbledhur shumë teolog nga gjithë Zvicra si dhe bashkëtarë të gjitha treva shqiptare. Në mbrëmje fetare morën pjesë së Befrim Berisha me Ilahi, Fuat Imeri dhe Usami Imeri, këndim të një pjesë nga Kurani, Xhelal Kaloshi, Aziz Alili dhe me një ligjërat shkëndija të udhëzimit ligjëroi drejtori i përgjithshëm i forumit të trinjve musliman zotëri Ahmet Mehmeti. Gjatë kësaj mbrëmje fetare, ku përveç një numri të madh të bashkëtarëve, në katin e dytë ishte edhe një numër i madh i grave muslimane. Ne zhvilluam disa prononcime nga drejtori i përgjithshëm i forumit rinor musliman zotëri Ahmet Mehmeti, kryetari i forumit të rinjve musliman zotëri Sherif Roçit dhe disa aktivistë tjerë të këtij forumi. Më pastaj me një bashkëtare e cila studionte mjekësinë në Zyri, si dhe me pronarin e mishtores Ardival, ku njerit është sponsor kryesor i këtij emisioni, pra zotëri Samet Isainin, ti përcjellin prononcimet. Kështu edhe sot Forumi i Musliman arriti të bëjë një bashkim, të themi simbolikisht kombëtar, sepse jemi shumë pak në këtu, mirë po nga zëjim nga të gjitha trojet shqiptare. Sot në forum me turnirin që organizuam i patëm shqiptarë të Visë, arriti të bëjë një vëzërim global tonë në shqiptar. Ti dëgjojmë të gjitha dialektet, të gjitha gjuhën dhe të afrohemi të shëm dashurinë tonë ashtu si dëshirat në shallah o vëlezër, të cilët vëlezër nuk do të gjojnë mes klase, po të gjithë të gjithë të barabar, të gjithë me një qëllim të përbashkët, drejtë ardhëmërisë sonë, fetare dhe komtare, të jemi një popull dinjitos i cili diti shërbej vetë vetës dhe diti shërbej dhe të qjerëve. Ti luftojmë të gjithë armiqësit që krijohen mes nesh, mes radhëve tona kombëtare, mes fëmijëve dhe kështu të gjithë bashkërisht si njerëz, ti shërbejmë njerëzimit drejt të mirës. Së pari shfrytëzoj rastin që ti përshëndes të gjithë bashkëdhjetarët, të gjithë pjesëmarrësit këtu që janë po edhe ato që na ndjekin nëpërmjet rrjetit të internetit dhe të gjithë që na shohin. I përshëndes, Allahu i ruajt edhe ashtë mira dhe Allahu na bashkoft ashtu si që dëshirojmë ne që të bashkohemi të realizojmë andrat tona. Quhem Suleman Iljasi, jam nga qyteti i Tetovës, jetoj në Zvicër, jam kryetar i kabinetit për shkencë, kulturë dhe informacion të forumit të rive musliman. Falemenderoj kryusin absolut. Salata dhe selamet i dërgojnë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij dhe gjithë ata që pësojnë rrugën e tij. Forumi i rive musliman me kabinetet e tyre sot organizoi dhe turnirin e futbollit në kuadër të kabinetit të kulturës dhe sportit, që në këtë turnir morën shumë pjesë mbi se 50 ekipe të futbollit nga vendet të ndryshme të Zvicrës. Tashmë jam në përfundim të studimeve, jam duke studiuar mjekësinë. Në 8 orë kam provimin përfundues. Dhe që 16 vite jetoj në Zvicër, jemi shumë me kohën shumë të integruar në këtë vend. Kemi shoqëni të hapur me çdo nacionalitet tjetër, sidomos me zvicranët këtu. Unë jam Samet Isaini, jam nga Çegrani, komune Gosivarit. Me punë të përfaqësuar këtu në Zvicër. Nderuar, ju sot jeni edhe sponsor general i këtij aktiviteti të madh që është organizuar këtu në Zvicër. Çfarë është thirrja juaj që të sponsorizoni këtë aktivitet? Po shqiptoj, unë kam borx si çdo shqiptar i fesë muslimane të marr pjesë të manifestimit. Bëjmë një investim ku të gjithë të rri musliman që kanë mbledhur sonë në këtë fesë të tregojmë që ne se secili popull ka një fe të vetë, edhe një shqiptar të fesë muslimane duhet ta përkrahim, duhet ta duam fenë tonë. Fe tjera nuk i kundërshtojmë.
Krejt në fund vlen të theksohet se ky forum i trimit musliman kishte edhe një bibliotekë me libra të shumtë dhe ka formuar edhe qendrën për studime dhe kërkime islame, e cila përveç projekteve të shumta që ka, kishte edhe investimin e një numri të madh studentëve të zgjedhur në qendra universitare të mëdha të botës.